Igli, kjo që thot Aida, pra regjia do na ndihmoj edhe me foton që Igli ta seroj pak. Vetëm 1 metër në mosgaboj larg, 7 apo 6 goditje, më saktë so pak numrin, 7 goditje prej së cilave sa prekën Nikulajin? 2. 2. Më shpjego pak, po themi gjithë ideologjinë, mënyrën sa profesionale ishte, a kemi të bëjmë me një person amator apo një person që mund të ketë kryer vrasje më parë? Një gjithë mënyrë organizimit të vrasjes tregon që kemi të bëjmë një grup vrasjesis me pagesë. Por se sa profesional është autori, duket nga veprimet e tij që veprimet janë amatore, po ashtu ishte 7-vjeçari portugez dhe anglezi i cili vëzhgonte të gjitha lëvizjet e 51-vjeçarit Ardian Nikulaj, edhe një ditë para se të ndodhte ngjarja, kanë shkuar në ambientet e lokalit dhe kanë dashur të kryejnë atentatit, por kanë dështuar një ditë më parë dhe kanë shkuar të nesërmer. Por sa i përket të shkuar asë 27-vjeçarit portugez, nga informacionet që kam arritur të marrë nga grupi hetimor dhe nga informacionet që kam marrë nga grupi hetimor nga autoritetet partneret të UE, dyshohet që 27-vjeçari portugez ka një të shkuar kriminale në shtetin britanik, po ashtu edhe në shtetin portugez, pra është një person me precedent të më parë shumë penal në fushën e narkotikëve, po ashtu edhe shtetasi anglezi, cili ka vëzhguar lëvizjet e Nikulaj brënda në hotel, po ashtu ka që në ambientet e lokalit, kur ka ndodhur ngjarja, ka precedent të penal në shtetin anglez. Shtetasi anglez ka rreth 27 precedent penal në vendin e ti dhe si pas informacioneve që ka grupi hetimor, dyshohet që kjo është një grupi strukturuar kriminali cili operon në një shtetë huaj dhe ka ardhur të ekzekutoj 51-vjeçarin Ardian Nikulaj. Pse porositësit zjodhën një grup kriminal të huaj për të ekzekutuar 51-vjeçarin, se është raportuar edhe më parë në media, 51-vjeçari Ardian Nikulaj ruaj me automjetë blinduar, pasi i druaj një atentati dhe këti personi dyshohet që edhe më parë janë bërë dhe dy atentate të dështuar, nuk janë kryer këto atentate në vitin 2019 dhe autoritetet në atë kohë kanë ndihmuar shumë 51-vjeçarin, pasi kanë zbuluar se autor vrasjes me pagesë që operonin në një vend në jug të vendit tonë, kanë ardhur e kanë shkuar në Shëngjit dhe ka tentuar të ekzekutojnë Ardian Nikulaj, por autoritetet ndërhyjnë kohë dhe vetë Nikulaj arriti të nuhaste këto lëvizje ndaj tij, po ashtu edhe pak më parë se të ndodhte atentati, dyshohet se një grup tjetër kishte shkuar në Shëngjin për të ekzekutuar Nikulaj dhe edhe ky atentat dështoi dhe kjo bëri që porositësit të ndryshonin strategji dhe të merrnin dhe të paguonin vrasës me pagesë që operonin jashtë vendit, siç ishte edhe grupi kriminal me katër shtetasit britanik dhe me portugezin Ruben Saravia.